Arestohet një nga dy personat e akuzuar për grabitje dhe aksidentimin e punonjësve të policisë në sheshin Avnir Rustemi, ndërsa e shpallur në kërkim shtetasi tjetër Zhen Claudio Sallaku. Dy të rinjtë aksidentuan me motor efektivin e policisë pas tentativës së tyre për grabitje në zonën e Ish-Bllokut. Dy efektivët e komisariatit numër 1 në kryeqytet, Rasim Dogjani dhe Admir Goduni, janë aksidentuar nga një motor rrethorës 16 ditës së diel në zonën pranë stadiumit Qemal Stafa dhe tek Pazariri. Policia bën me dije se në motorin që përplasi dy policët, ndodheshin dy persona të shpallur në kërkim për tentativë vjedhje. Personat në motor kishin tentuar të grabisnin dy gra në zonën e Ish-Bllokut, por janë vënë në ndjekje nga policia dhe kanë tentuar të arratisen. Fillimisht motori ka kaluar pranë stadiumit Qemal Stafa, ku ka përplasur njërin nga efektivët e policisë dhe më pas janë larguar drejt zonës së Pazarit të Ri, ku kanë përplasur edhe efektivin e dytë. Pasi kanë vënë në re që po ndiqeshin nga policia dhe pasi kanë përplasur dy efektivët e komisariatit numër 1, autorët kanë braktisur motorin tip Yamaha dhe janë larguar në rrugicat e zonës. Mendohet që edhe dy autorët janë plagosur nga përplasja. Rreth orës 19:35 minuta, policia ka mundur të arrestojë njërin nga autorët, ndërkohë që vazhdojnë kërkimet edhe për kapjen e autorit tjetër. Ndërkaq vazhdojnë kërkimet për arrestimin edhe të tëriu tjetër i shpallur në kërkim gjatë mbrëmjes.